kemi shënuar fitore historike për kombin, kemi realizuar projekte jetë ndryshuese për shqiptarët, kemi fituar zgjedhjet, madje kemi patur dhe fatin dhe bekimin e rrallë, që shumë pak kush e ka në kohra, që të ndajmë epokat, të ndryshojmë historinë. Nga kjo kronologji, ngjarjesh, gëzimesh, fitorja për cilët duhet të ndjehemi më shumë krenar, është fitorja sotme kundër diktaturës të bazuar në aleancën me krimin, drogën, vjedhjen e shqiptarëve. Do të ndjehemi sot krenar, sepse qëndruam fort për këtë flamur. Fakti, fakti që ky flamur sot dhe për jetë na përket ne është një mrekulli e lirisë për të gjithë shqiptarët. Sepse të gjithë e pam çfarë ndodhi. Këtë flamur kërkuan ta zhdukin. Çdo pushtues, çdo barbar, kur ngul kthetrat e sundimit në një komba apo shoqëri, më së pari kërkon të shkatroj simbolet e vlerave të saj. Shqiptarët këtë din më mirë se kushdo tjetër, sepse në njërin nga kapitujt më të nxirë të historisë tyre, regjimi i Enver Hoxhës shkatroi simbolet fetare, përdhosi simbolet kombëtare. Në 45 vite diktaturë komuniste, me përsekutime, vrasje, akti makabër ndaj simboleve do mbetet një nga krimet më të rënditëse në histori. Por jo shumë vonë, Zoti dhe kombi shqiptar i dënuan ata për të gjitha krimet e kryera ndaj tyre. Duke risjell në jetë këtë flamur ngjyrë blu, këtë flamur që u priru shqiptarve në vitin 92 dhe rrëzuan diktaturën më tegër në Europë, sot çdo shqiptar ndjen fladin e lirisë që po vjen. Sot më shumë se kur, sepse historinë po kërkojnë të ndryshojnë, ky flamur realizoi të pamundurën, shembi komunizmin. Kjo ndodhi sepse te ky flamur u derdh besimi i gjithë shqiptarëve për mundësitë e pafunde që afron ky komb. Te ky flamur lindi ëndra e shqiptarëve për liri, dhe me këtë flamur demokracia shqiptare erdhi në jetë. Ishte në shëmbëlltyrën e këtij flamuri që Shqipëria nga honët e historisë u bë zonjë dhe u ngjit në pjedestalin e fitoreve të mëdha. Dhe me këtë flamur, ajo do bëhet zonjë rënd, ashtu si të deshën ata që e themeluan. Por vitet e fundit, me të njëjtën e gërësi, që etrit Edi Ramës
shkallmohen simbolet fetare, përdhosen simbolet kombëtare, kërkuan në hakmarrjen më primitive të zhduknin flamurin e lirisë e demokracisë të Shqipëri. Këte flamur kërkuan të agrabisin, këte flamur kërkuan të atjetërsoj. Ishte planifikuar që ky flamur të zhdukej dhe të mbetej një relik në histori. Kësaj here jo nga komunistët, por nga një formë e re përverse diktature, që së fundi u pagzue në mbar botën nga media tërkombëtare si shteti mafjes, si narkoshteti. Ishte pikrisht lufta jonë ndaj këtij narkoshteti. Ishte ekspozimi që u bën vjedhjeve të tyre monstruoze, denoncimet që ne bëm ndaj krimeve të Edi Ramës, që nisën këtë luftë të egër ndaj flamurit të Partisë Demokratike. Dhe e paguam me sakrifica këtë luftë kundër narkoshtetit, që nga kryetari që është prej muajsh në arrest pas një akuzë, e drejtë të kryeshtetit si më i ri i Partisë Demokratike. Të gjithë kemi bërë pjesën tonë të sakrificave. Po pse sakrifikojmë ne? Ne sakrifikojmë për dinjitetin e shqiptarëve. Ne sakrifikojmë për pluralizmin politik. Ne sakrifikojmë për interesin kombëtar. Ne sakrifikojmë për demokracinë. Dhe me këto sakrifica, ne ja dolem të shpëtojmë flamurin e Partisë Demokratike. Me këte flamur, ne sot fshin lotët e Shqipërisë që ka humbur 35% të bijeve dhe bijave të saj në 8 vite të regjimit Edi Ramës, nga një shpopullim genocidal që se ka parë kur në tërë historinë e vetë, nga një shpopullim genocidal plotësisht i qëllimshëm nga Edi Rama dhe narkoshteti i tij. Prandaj, nga gjitha fitoret dhe gëzimet e demokratëve, fitoria sotme do shënohet në histori si ajo më e rëndësishmja, sepse sot ky flamur u përjetësua si simbol i kryengritjes më epike të shqiptarëve ndaj të keqes. Miqtë e mi, kam marrë me qindra mijëra mesazhe, por do të citoj vetëm dy prej tyre. Njërin e kam nga Shqipëria, një avokat i vërtet, i demokracisë dhe vlerave të saj, publicist, shkrimtar, më shkruan se u gëzova aq shumë nga ky lajm sa që përqafoj çdo njeri që me del për para në rrugë. Mesazhi tjetër vjen nga njëra prej mikëve më të shquara të këtij kombi, e cila shkruan se pasi mora këtë lajm, u shkreha në lot, për Shqipërinë dhe shqiptarët nga gëzimi. Sot është dita
të përullem në respektin më të madh para çdo demokrati dhe demokrati që shkroi historinë në kuvendin e 11 vjetorit të shpëtimit të opozitës në Shqipëri. Kjo nuk është historia Sali Berishës, por historia e demokracisë, opozitarizmit është mishrimi i aksiomës së Zotit, i aksiomës se Zoti është me qendrestarët, me guximtarët, lavdi Zotit. Askush, askush nuk e ka provuar vërtetësinë e kësaj aksiome sa ne demokratët shqiptarë. E provuam gjatë 30 viteve në fillimet e pluralizmit dhe rrëzimit të diktaturës. E provuam në 97-ën gjatë rebelimit komunist që u ngritëm si Feniksi nga hiri dhe u rikthyem përsëri. E provuam këto dy vite pavarësisht presionit, padrejtësive, kërcënimeve, ne ja dolemi të mbetemi të lirë, të mos kapemi, të mos shitemi dhe mbi të gjitha të mos zhdukemi. Qëndruam për flamur, qëndruam për flamur. Në këtë flamur, në këtë flamur, sot valvitet demokracia. Në këtë flamur, sot valvitet liria. Në këtë flamur, sot valvitet shpresa. Në këtë flamur, sot valvitet beteja dhe fitoria ardhshme. Ky flamur, sot është një mësim se çdo betejë mund të fitohet dhe çdo e keqe mund të mposhtet. Sot është ditë e mirë për çdo demokratë dhe demokrat që nuk është me Sali Berishën, por që është me Partinë Demokratike, me flamun e saj. Pasi ky flamur fshin çdo pengesë, çdo ndarje të tyre me shumicën e vëllezërve dhe motrave, dera është e hapur për kontributin dhe mendimin ndryshe të garantuar për çdo demokratë dhe demokrat. Sot nuk ka fituar Sali Berisha, por ka fituar demokracia. Sot ka fituar çdo shqiptar që beson